A duhet të marrin pjesë shqiptarët që jetojnë jashtë vendit në zgjedhjet që zhvillohen në Shqipëri? Kjo është një pyetje që shtrohet prej shumë vitesh dhe ndonëse përgjigjja shpesh ka qenë një po e drojtur nga politika në Shqipëri, ende nuk bëhet asgjë që ajo të zbatohet në praktikë. Për të folur mbi këtë temë, sot kemi të ftuar në studio zotin Emirjon Kaçaj, konsulent për çështjet e së drejtës ndërkombëtare, të drejtave të njeriut dhe të migracionit. Zoti Kaçaj, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Zoti Kaçaj, ju jeni konsulent ndërkombëtar dhe keni argumentuar me forcë në një artikull të kohëve të fundit në favor të pjesëmarrjes së shqiptarëve që banojnë jashtë në zgjedhjet që bëhen në Shqipëri. Por së pari, sa është përqindja e shqiptarëve të Shqipërisë që banojnë jashtë vendit dhe sa është numri i njerëzve të regjistruar prej tyre për të marrë pjesë në zgjedhje? Ju faleminderit. Në bazë të dhënave të Organizatës Kombëtare të Bashkuara janë pothuaj 1.2 milion shqiptarë që janë rezident jashtë Shqipërisë dhe në bazë të dhënave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të vitit kaluar të zgjedhjeve parlamentare figuronin që rreth 3 milion e 500.000 shqiptarë janë të regjistruar në listat e zgjedhësve, ndërkohë që në të njëjtin vit zgjedhor Instati, pra Instituti i Statistikave i Shqipërisë, figuron që 2.2 milion e shqiptarëve kishin moshën mbi 18 vjeçare, pra kishin të drejtë të merrnin pjesë në votimit. Pra, rezulton që është një gap prej 1.2 milion shqiptarësh që janë të regjistruar në listën. Është një shifër shumë e madhe krahasuar me besoj dhe me diasporat e tjera, me vendet e tjera. Diskutohet, është pothuaj 35% e elektoratit shqiptar. 35% e elektoratit që ndodhet jashtë. Duke se remitancat që vinë nga diaspora, nga shqiptarët që banojnë jashtë, kanë një peshë mjaft të madhe në të ardhurat për frym të banorëve të Shqipërisë. Është një faktor ky që është në favor të tezës suaj se kjo duhet bërë patjetër, pra që shqiptarët që jetojnë jashtë të marrin pjesë në zgjedhjet në Shqipëri. Diskutohet, kjo është një nga faktorët që shkon pra në mbështetjen e argumentit që shqiptarët që ndodhen jashtë Shqipërisë të kenë mundësi të marrin pjesë në procesin zgjedhor në Shqipëri. Rreth 8.8% e GDP-s shqiptar në bazë të dhënave të Bankës Botërore përbehet nga remitancat që dërgojnë shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë dhe kjo kthyer në frymë është $915. Pra, secili emigrant shqiptar dërgon në Shqipëri dhe kjo është një shifër e rëndësishme po të marrim në konsiderat të ardhurat për frym në Shqipëri. Por doja të theksoj gjithashtu që Më falni, dhe sa janë të ardhurat për frym dhe çfarë peshet zë ky? Të ardhurat për frym në bazë të Bankës Botërore janë tek $4.500 për frym, ndërsa çdo emigrant shqiptar dërgon tek $915. Rreth $1.000, 1/4. Po, ju lutem, vazhdoni. Doja gjithashtu të theksoj që është e rëndësishme dhe fakti dhe kontributi jo financiar që japin shqiptarët gjithashtu dhe fakti që e drejta e votës është edhe një drejtë themelore e njeriut. Prandaj është e rëndësishme që edhe institucionet shqiptare të ndërmarrin hapën në këtë drejtim. Megjithatë, kushtetuta e Shqipërisë nuk përcakton, do të them shprehmisht, që shqiptarët që jetojnë jashtë të marrin pjesë në votime. A ka ardhur koha që të shtohet një klauzol në këtë ligj themeltar ndoshta ose të bëhet diçka tjetër? Kushtetuta e Shqipërisë, sikur se përmendë Viu, dhe kodi zgjedhor faktikisht nuk parashikojnë mundësinë e votimit nga jashtë, e vetmi parashikime që i mundësohet vota shtetatëve shqiptar në momentin që ata paraqiten fizikisht në vendet e votimit në Shqipëri. Nëse ka ardhur momenti, besoj se pas 30 viteve ka ardhur momenti që edhe shqiptarët që ndodhen jashtë Shqipërisë të kenë mundësi të votojnë në zgjedhjet në Shqipëri. Dhe teknikisht si mund të bëhej pjesëmarrja e atyre që banojnë jashtë, shqiptarëve që banojnë jashtë, në formë elektronike, duke u paraqitur në një qendër votimi, për shembull në një ambasadë apo në çfarë forme? Me post? Procedurat janë nga më ndryshme, për shembull nga 47 vendet anëtare të Këshillit të Evropës, 40 vende të Këshillit të Evropës kanë ndërmarrë hapa që ju mundsojnë shtetësve tyre të votojnë nga jashtë dhe secili vend ka zgjedhur procedurat e ndryshme, disa kanë zgjedhur votimin elektronik, disa kanë zgjedhur votimin me postë, disa tjera kanë zgjedhur votimin nëpërmjet përfaqësive të tyre diplomatike. Kjo diskutohet, kërkon një hulumtim akoma më të thellë se cila është mënyra më e mirë që sigurohet një gjithëpërfshirje e shtetësve shqiptarë që jetojnë jashtë dhe diskutohet që është një hap pozitiv në drejtimin e lijimit pra të votës për shqiptarët që ndodhen jashtë. Pra nuk ka një mënyrë të vetme, një procedurë të përcaktuar, ta zëm për vendet tjera ballkanike,
se si duhet votojnë njerëzit apo jo? Secili shtet ka marrë hapa të ndryshëm që janë komplet të ndryshëm nga njëri shtet tjetër, dhe sikur se përmenda madje ka dhe shtete që ndërthurin disa metoda të ndryshme, pra votimin elektronik apo dhe mundësinë për të votuar në përfaqësi diplomatike jashtë, si që të arrihet një gjithëpërfshirje sa më e madhe gjatë procesit zgjedhor. Cila do të ishte mënyra më e mirë në rastin e Shqipërisë sipas jush? Në mendimin tim, duke pasur në vëmendje dhe numrin e shqiptarëve që ndodhet në Itali dhe në Greqi dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të mundësohet votimi pranë përfaqësive diplomatike të Shqipërisë në vendet përkatëse dhe gjithashtu dhe votimi elektronik, sikur se diskutohet dhe në Shqipëri gjatë viteve të fundit, ju mësohet dhe shtetet shqiptarë që ndodhen jashtë pranë emigracion. A dini përvoja të vendeve të tjera që e inkurajojnë shprehimisht pjesëmarrjen e banorëve të tyre që jetojnë jashtë për të marrë pjesë në votime? Diskutohet ka vende të antarë të Këshillit të Evropës që madje lejojnë dhe votimin nëpërmjet një teksti me SMS. Kjo është një metodë ndoshta shumë avancuar për ne, por sikurse përmendëm më parë. Me SMS. Po. Estonia konkretisht, pra ka shumë shtete të cilat shpikin nga metodat më inovative si që të bëjnë një gjithëpërfshirje sa më të madhe. Që është në fakt mjaft e thjeshtë apo jo? Diskutohet që është shumë e thjeshtë. Po a ekziston frika e ndonjë manipulimi në rastin e votimeve jashtë? Pra nuk do të ishte vështirë për shembull të monitoroheshin qendrat e votimit në rast se hapet një qendër votimi ta zëmë në një ambasadë. A nuk do të ishte vështirë që partitë politike të dërgonin përfaqësues në tyre për të monitoruar votimet? Diskutohet që vështirësi do ishin në rastin e organizimit të zgjedhjeve jashtë, por sikur se thash dhe përpara, fakti që 40 vende anëtare të Këshillit të Evropës kanë ndërmarrur hapa të tillë, nuk besoj që edhe Shqipëria ka të pamundur që të jetë e 41-ta të ndërmarrë hapin për të lejuar votimin e jashtëtit. Por ç'është e vërteta, zoti Kaçaj, Shqipëria nuk ka një emër të mirë kur është fjala për zgjedhjet, apo jo? Gjithmonë ka vend për mirësim, diskutohet. Kjo do të sillte ndoshta ndryshime ose si thua, do të sillte edhe mundësinë për ndryshime në ligjin ekzistues apo jo, për fushatat e kam fjalën. Si do të bëjë një fushat jashtë Shqipërisë? A do të vinin përfaqësues të partive politike në diasporë për të folur, për të bërë mitingje? Si e mendoni? Diskutohet ky do ishte hapi i dytë dhe mendoj që është ende herët që të flasim në kuadrin se si do ndahet përfaqësia pra zgjedhore në të ardhmen. Hapi i parë mendoj që do ishte mundësia e votimit për shtetet shqiptare që ndodhen në emigracion, dhe diskutohet pastaj është në kompetencën e autoriteteve shqiptare që të organizojnë në detaj mënyrat e procedimit të zgjedhjeve në momentin që shqiptarëve që ndodhen jashtë Shqipërisë jepet drejta për të votuar. Zoti Kaçaj, dihet se politikanët në Shqipëri kanë bërë shpesh premtime për ta shtrirë votimin, pjesëmarrjen në zgjedhje edhe në diasporë, por pastaj premtimet janë lënë për gjysmë, ata janë tërhequr. A mendoni se politikanët janë tërhequr për shkak të vështirësive apo kanë frikë se mos pjesëmarrja e shqiptarëve jashtë në zgjedhje, si thua, bëhet i bën ata që të mos kenë kontroll ndaj kësaj pjese të shqiptarëve? Faktorët mund të jenë nga më të ndryshmi, diskutohet madje që në strategjinë për migracionin të vitit 2005 është konstatuar fakti që emigrantët që ndodhen jashtë japin një kontribut shumë të rëndësishëm për Shqipërinë, dhe fakti që ata nuk marrin pjesë në zgjedhjet vendore dhe politike në Shqipëri negativisht influencon procesin zgjedhor. Pra kemi që nga viti 2005 që kemi konstatuar një mangësi të tillë legislative dhe e cila nuk është realizuar ende dhe sot, dhe diskutohet që është e vështirë që të hamendsojmë cilat janë arsyet pse politikanët shqiptarë nuk kanë ndërmarrë akoma hapa konkret për realizimin e kësaj vote. E vështirë të japim përgjigje kësaj pyetje. Sidoqoftë, për çfarë ju shtyu ju të ndërmerrni këtë studim mjaft interesant? Unë fokusohem në të drejtën ndërkombëtare dhe veçanërisht në të drejtat e njeriut, dhe e drejta e votës është një drejtë themelore e njeriut, dhe diskutohet që duke qenë dhe vetë personalisht emigrant gjatë 15 viteve të fundit, gjithmonë e kam pasur shumë vështirë të marr pjesë në procesin zgjedhor si shumë emigrantë tjerë që ndodhen jashtë Shqipërisë, dhe kjo ishte edhe një nga arsyet pse unë doja të bëja një artikull për një temë tillë. Zoti Kaçaj, ju faleminderit. Ju faleminderit juve.